Deklarata Partisë Demokratike Gjirokastër. Presioni i rilindjes gjatë ditëve nuk po një limit apo mas. Në ndim sigurisht vjen policia e rilindjes e cila ka humbur funksionin legjitim që ka, duke opozicionuar hapës një instrument të shtetit mafios që po mban peng vendin. Prej ditës një Gjirokastër po qarkullojnë element kriminal të cilët kanë qenë ose janë pjesë e strukturave policore. Qëllimi i tyre është i lezueshëm dhe i qartë. Deformimi i votës popullore në favor të sektit më të urryer që ka njohur Shqipëria në 30 vite pluralizëm politik. Partia Demokratike Gjirokastër u bë thirrje individëve kriminal, pjesë strukturave policore apo edhe jashtë saj, që të mos përfshihen në veprime antiligjore për të cilat nuk do të shpëtojë dot përgjegjësisë. Disponojmë prova të plota, video dhe foto që tregojnë përfshirjen e këtyre elementeve që po ndryhojnë dukshëm në fushatën elektorale të rilindjes, çka do të referohen në organin e akuzës për veprimin e mëtejshme. Partia Demokratike Gjirokastër denoncon me forcë drejtues të policisë së shtetit, funksionar të saj në sektor të ndryshëm të policisë së qarku Gjirokastër, për përfshirje dhe pozicionim të dukshëm politik në favor të pushtetit. Për sa më lartë, do të mbaj përgjegjësi ligjore persona dhe më poshtëm. Julian Qirbini, Big Bill Makri, Ortion Bistri, Perlat Qullaj, Klodian Haruni, Edmond Targaj, Max Hadëri, Ervin Hoxha dhe të gjithë inspektorët e zonave e të tjerë funksionarë të policisë së shtetit dhe asaj vendore të Gjirokastrës se nuk do të shpëtojnë dot nga dëshkimi ligjor. Detyra e tyre funksionare është të shpëtojnë ligjit dhe jo antiligjit. Për gjithçka më sipër, hapat e mëtejshëm të Partisë Demokratike Gjirokastër do të jenë ato të depozitimit të kallëzimeve ndaj personave të mësipër në organet nisbatuese, si në informimin e organizmave ndërkombëtar të atashuar në vend për të njohur situatën mjaft të rënduar që ekziston në Gjirokastër, ku mbetet më pak se 2 javë nga dëshkimi i madh popullor ndaj rilindjes. Shqipëria fiton, Gjirokastra fiton.